wow, kjo foto është është bërë virale faktikisht. Fytyra jote në gojën e Ujkut. Po, ajo foto është kur kanë ardhur amerikanët pe Amerikë, gazetarët pe Amerikë, që i falenderojnë shumë dhe ma kanë bërë atë foto dhe që ajo foto ka bërë bumë në gjitha... Për Reuters, apo jo? Po, sepse ke dalë shumë media. Hamë dhe Reuters edhe amerikanët kanë qenë para Reuters, mas Reutersit. Edhe kjo foto ka bumë në tanata se është një gjë shumë e rrezikshme nëse futi për shembull në këtë mënyrë kokën në gojë të Ujkut, ky mundet me kuptuar çdo njëri që vetëm një mbledhje dhe kuptuar çka. Po unë fal Zotit që falenderoj që kam një lundi të veçantë dhe një komunikim me këtu krijesa, jam një njeri që kam anit këtë botën, edhe mburrin që jam shqiptar. Se edhe ne shqiptar dim, muim edhe bojm respekt kulturë edhe gjithçka të bukur. Tani më thuaj që ky është Ujku Trump? Po, që ke vendosur po, fytyrën dhe këtë e kërkuan amerikanët. Pse e quajtur Ujku Trump? Që tash unë për atë shkatësinë ose një farë mënyrë ta quaj një farë vaçanti që kanë pas, e kanë njoft vetëm rrethi aty për shembull Gjakova, Peja dhe Prizreni, Sisni. Mm. Po, për më njoft shumë vende tjera botënore ta quaj, ai Zoti e ka bërë këtë punë që quajmë na sebeb. Edhe unë kam menuar dhe ja kam nuk këtë emën edhe falë këti emëni. Shuk e ke quajtur edhe gjithë kopshtin, apo jo? Trump, Ujku Trump, apo ujkun, ke ndryshuar? Ujkun. Okay. Këtë ujkun, edhe kërë kam postu me këtë emën, kanë bo në gjitha mediat të një gjitha nëjnë edhe jem bo një njëri një oftën në gjitha vendet botënjore.